Paraditën e sotme, socialistët në mbarvendin janë drejtuar kutive të votimit për të zgjedhur delegatët e Kongresit sipas parimit një antar një vot. Procesi ka nisur në orën 8 dhe mbyllja është shënuar në orën 16. Në këtë proces do të dalin 706 delegatë të Kongresit, të zgjedhur drejt për së drejti nga e gjithë antarësia e Partisë Socialiste në mbar vendin. 47% e numrit të përgjithshëm që do të votohen janë gra. Rrisia është votimi elektronik që do testohet për herë të parë me zgjedhjet e njësisë numër 8 në Tiranë. Votimi ka nisur normalisht dhe pas një problem edhe në qytetin bregdetar. Procesi vijon në qetë dhe pjesëmarrja është masive. Bëjnë të ditur për Adrianet burime zyrtare nga Partia Socialiste në Durrës. Dy janë ambientet ku janë stacionuar qendrat e votimit brenda në qytet, Selia Rose dhe Pallati i Kulturës Aleksandër Mojsiu. Çdo antar i Partisë Socialiste mund të verifikojë emrin në listat e publikuara pranë këtyre mjediseve për të ushtruar më pas të drejtën për të zgjedhur. Në qytet janë 5 qendra votimi, ndërsa 5 të tjera janë të vendosura në njësitë administrative. Procesi i sotëm është monitoruar nga deputetët, të cilët kanë qenë të pranishëm në teren, sipas zonave që përfaqësojnë.